Meri Sheus bullen arsyet sepse nuk e mbështeti meritonin, ndërka që Ronaldo Sharka thumbon Eriolen për Romeon, si dhe il njësa flet për babajen e meritonit. Edhe pse edicioni 3 i Big Brother VIP mbylli sirtarit me fituesen e Eglat Senos, në intervistat por edhe lajmet rreth Big Brotherit nuk mbarojnë. Teksa lajmi tjetër vjen rreth il njësës dhe Meri Shehut, ku ka qenë Meri Shehu që është pyetur se pse nuk e ka përkrahur meritonin aq më tepër që kanë pasur një shoqëri të madhe me Ilnisën, por përsa i përket marrëdhënies së saj me Ilnisën dhe meritonin për faktin se nuk e ka mbështetur, Meri tha, nuk e kam prishur marrëdhëniet me Ilnisën, madje po vinte mbrapa Ilnisa, ishte me Gazin dhe i thash, që kur ke filluar të shoqërohesh me Gazin, ka filluar Gazi të marrë bukurinë. Do me thënë, jo, unë e kam shumë shoqe Ilnisën, unë i përkushtojmë shumë njerëzve, çdo njeri ka kohën dhe punën e vetë. Ne ishim një shoqëri brenda Big Brotherit, tani të shikojmë jashtë se si do na lidh shoqëria. Ilnisën nga ana e saj nuk ka dashur ta komentoj mos përkrahje ndaj meritonit, teksa ka thënë se Mirin e ka shoqe edhe jashtë. Ndërsa ka folur pak edhe për një temë tepër të ndjeshme, për babajin e meritonit i cili deklaronte në kohën kur ishte në Big Brothers se do të ishte çift kur të ishin jashtë, nuk besonte pasi janë në kuadër të lojës. E lidhur me këtë deklaratë të fortë, Ilnisa ka konfirmuar se së fundmi e ka folur me vjerrin e saj, teksa për deklaratën tha, pa dyshim që e pash, por nuk është se kam ndonjë koment specifik. Por di të them që dashuria thynë çdo kufi dhe barrierë dhe fjalet i merrera, tha Ilnisa për këtë moment. Ndërsa lajmi i fundit vjen nga Ronaldo Sharka që ka thumbuar Eriola Doçin për Romeon dhe veshjen e saj, së fundmi me një veshje tepër sensuale, ishte pikërisht Ronaldo Sharka që i ka ngacmuar Eriolën në lidhje me Romeon, teksa kjo e fundit deklaronte se nuk i kishte shkruar Romeo, por shoku i tij Ronaldo duket se nuk e ka lënë me kaq. Në tapetin e kuq që ndërriste me fustanin e saj, teksa thekson të hiret, një thumb nuk ka munguar nga Ronaldo Sharka, teksa tha, e kuqja tërbën demin e jo më Romeon, ka thënë gazetari duke vendosur Eriolën në sikletë.